Marrëdhënia e Luiz Ejllit dhe Armaldo Kllogjerit gjatë qëndrimit në Big Brother VIP ishte goxha e ngushtë deri në momentin që këngëtari e futi në një kurth me Krist Alian duke I dërguar në nominim. Dhe kjo gjë shkaktoi dhe krisjen e miqësisë së tyre. Edhe pas përfundimit të spektaklit, dy djem nuk janë parë shumë në shoqërinë e njëri tjetrit dhe pse komentet funi në rrjetet e tyre sociale nuk mungonin, mirë po. Duket se maestro dhe këngëtari duket se nuk I kishin rregulluar plotësisht. Raportet e tyre pasi ata tashmë nuk e ndjekin njëri tjetrin në Instagram. Nuk dihet ende se cila është arsyeja që dy ish banorët kanë hequr njëri tjetrin nga lista e ndjekësve. Gazetari I njohur Bledi Mane ka folur së fundmi për eksperiencën e tij prej shumë vitesh në këtë profesion ku foli dhe për projektet e tij për këtë sezon veror. Bledi zbuloi dhe një projekt artistik I cili do të ketë për në disa qytete të Shqipërisë. Gjatë intervistës për NES 24, ai tha që këtij turi do t'i bashkohet dhe ish banori I Big Brother VIP 2, Armaldo Kllogjerit. Ndërsa sa I përket Luiz Ejllit, Mane tha nuk do të jetë pjesë duke zbuluar dhe arsyen. Është një festival artistik I cili do të ketë një tur në disa qytete të Shqipërisë me qëllim që edhe këto qytete të jenë aktive gjatë verës. Maestro do të jetë pjesë e këtij turi, por Luiz jo, pasi shifrat për ta paguar janë 20.000 euro e lartë. Ish banorët janë të fokusuar vetëm për të rritur këtë, në një kohë kur Instagrami im është sulmuar 3 herë nga cerat e Luizit, tha Bledi Mane duke zbuluar për herë të parë dhe arsyen pse u bë pjesë e këtij formati. Ishin kolegët e mi ata që më nxitën të bëhem pjesë duke u bazuar dhe në eksperiencë time në burg dhe televizion. Kur hyra kisha plane, por kur mbyll derën e asaj shtëpie çdo gjë nuk është ashtu si pret ti të jenë. Unë gjeta Olten, Luizin, Maestron dhe Kristin që kuptoheshin vetëm me sy. Gjeta dhe vajza që ishin duke fjetur gjumë si për shembull ajo vajza nga Kosova se I kam harruar dhe emrin, tha Bledi duke lënë të nënkuptohet se raportet e tij me këngëtaren Nita janë prishur përfundimisht.